vendimi i gëzon ata, por sot është një ditë e keqe për regjimin, sepse Demokratët e Bashkuar nga sot do të kenë vetëm një mision, shërënjosjen e këti regjimi, e këti narko-regjimi dhe kthimin e shpresës për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Një opozit e përqarë ka marrë fund. Një opozit e zvaritur ka marrë fund. Sot Shqipëria ka një parti demokratike të vërtet. Sot Shqipëria ka një opozit të bashkuar, një opozit të vërtet që do t'i japë zë asaj. Hidhja është për çdo demokrat, shtëpia e juaj është Partia Demokratike. Ka qenë dhe është. Sot, për çdo demokrat, është kjo thirrje dhe vlen për çdo demokrat, sigurisht jo për ata që janë që ndjejnë veten kratë e Tiranës. Pra çdo kush që ndjen veten demokrat dhe në opozitë këtë narko regjim e ka derën e Partisë Demokratike të hapur dhe është i mirëpritur në shtëpinë e tij. Zoti Noka, vendimi i gjykatës apelit juridiksionit përgjithshëm është i formës së prerë, por ka edhe një rrugë tjetër që zoti Basha ose zoti Alibeja në rastin konkret mund të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. I trembeni sërish zvarritjes së kësaj çështje? Ky është një vendim i formës së prerë i cili vjen pas një rekomandimi të gjykatës lartë, e cila e kanalizon qartësisht dhe plotësisht këtë çështje. Por më në fund, ndaj ne sot nuk është ditë as për të festuar, nuk është ditë as për triumf, është ditë e zvërtetës, është një ditë ku demokratëve ju bën thirrje të jenë të gjithë bashkë në front me narkoregjimin. Narkoregjimi duhet rrëzuar, narkoregjimi duhet shëmbur që Shqipëria të thojë në Europë.